Përshëndetje miq, mirë se ju gje. Jam gati t'ju zbuloj më një herë cili do të jetë produkti i ditës së sotme. Është një frut në fakt që e njohim që në fëmijëri. Jemi të rrethuar nga maret e megjithatë nuk e di për cilën arsye është disi në mbërësuar, nuk përdoret shpesh në tryezat tona. E nëse njerëzit nuk e kanë shumë të përdorur, ka disa qënje të tjera shumë simpatike që nga Mareja nxjerrin një produkt fantastik dhe kanë fjalën për bletët. Dhe sidomos në stinën e vjeshtës edhe të dimrit ku lulet edhe frutat e tjera nuk janë tashmë të çelura, Mareja kthehet në një ushqim të jashtëzakonshëm për bletët. Ne do të ndjekim një material që sjell diçka më tepër nga historiku i këtij fruti dhe më pas do të jemi me Mozën në studio për të zbuluar cilat do të jenë recetat e saj. E rrethuar nga maret, siç thash, mirë se erdhe. Mirë se të gjeta, Verina. Moza, ti e ke vënë re këtë fakt që ne, edhe pse e shohim si frut, si pem, nuk e përdorim shumë maren. Për cilën arsye nuk e kuptoj? Unë nuk e shoh si fakt, sepse mareja përdoret shumë, bëhet një raki mareje. E, po mirë, mirë, po them pra, që në tryez si fruta, në tryez, ja, nuk e përdorim shumë. Unë kam atë imazhin e shitësve ambulantë që në disa kaush prej letre, si të shesin shumë gjërat e tjera, shesin edhe maret, po nuk shoh njerëz që ti blenë. Me gjitha të është një imazh fiks. Gjithsesi jam kurioze të di cilat do të jenë recetat e tua sot me mare. Atëherë unë do bëj një cheesecake. Do cheesecake-un do e bëj normal, por do e mbuloj sipër me një krem mareja. Dhe do bëj edhe një kek të përmbysur, ku do shtroj maret në fund, dhe do jedh brumin e kekut dhe kalem në furrë. Mirë? Mrekulli. Maret në fakt janë shumë të mira edhe për të ngrënë kështu të gjalla, por edhe për ëmbëlsira, për këto glikot ose reçelëra të ndryshëm, mjaltin e mareve që e përmenda pak më përpara, gjithsesi një pjesë mirë të informacioneve do t'i përcjellim në vijim programit. Ndërkohë përpara se të nisim, dua të bëj falënderimet e përditshme, duke nisur më një herë nga supermarketi Spar, aty ku ne gjejmë çdo ditë produkte të freskëta dhe të sigurta për familjet tona, por edhe për programin Sim Familje. Do t'i themi faleminderit kompanisë Teuta. Disa prej produkteve të saj, sa po i pat në ekran, është ka një gamë të jashtëzakonshme, ja tek e kemi. Këto janë ato me cilat do të gatuaj Moza sot, por pastaj te kompania Teuta mund gjeni edhe shumë më tepër. Do t'i themi faleminderit kompanisë Komodita Home. Për të gjitha serviset e pjatave të nxjerrëve me cilat ne gatuajmë dhe servirim recetat e Mozës çdo ditë, kompanisë Tupperware, brendit amerikan ultra 70 vjeçar që na është gjendur, ja tek e kemi sot një prej masterpiece kryeveprave të tyre, por edhe shumë të tjera që përdorim ditët tona këtu në program dhe në fund dua të falenderoj kompaninë Krik Krak. Ka çdo frut të that apo frut të thar që ju vetë ajo në mendje mund ta gjeni të paketuar dhe të ambalazhuar më së miri edhe të ruajtur ashtu të freskët në ambalazhet e kësaj kompanie. Faleminderit të gjithëve, jemi gati të fillojmë. Jemi gati. Atëherë mendova të filloj me atë kekun. Po, t'i afroj një ato. Po, na i afroj pak maret. Unë po marr ndonjë tas. Bëjmë pak vënd këtu. Bëjmë pak vënd. Të do të duan të gjitha për një herë. Atëre jo, nuk do më duan gjitha për një herë, kështu që do apim vënd. Për këtë kekun, këto janë për cheesecake-un, Lerin, Lerande. Pa. Për këtë kekun, o baba, unë do përdorë këtë mjelin e gatshëm të kompanisë Teuta, që ta kanë thënë është për mua është zgjidhje e mënjershme e shumë mbëlsirave. Ja, sa të fshim që këmë bëhet tavolinë. Ja, se marrë të. Pa? Por, në fillim do bëj këto maret gati. Do t'i shtypim, si do t'i bëjmë? Jo, unë preferoj t'i lëkshu si që janë. Do i shtoj pak sheqer dhe pak nisështë. Ka që po edhe. Dhe do i vëtë e baza e tavës kekut.
Në unë bëj mend në periudhën e shkollës kur ti sapo fillon të marrësh pak erë nga jeta, po gjithsesi nuk lejohet për shembull të konsumosh alkool apo pije të tjera. Qarkullonte kjo legjenda që merret nëse ti konsumon më shumë se 5 kokra, mund të të dehin. Au. Mua nuk më kam bërë gjë. Un për vete tek ato ambulantët që shesim, sidomos te pazari i ri, un e kam fillu i blej mare, dhe kur ulem pi noj kafe, marr njëri tas mare, i haj. Pra pi po, kafen me alkohol. Po i haj njërë mare, pastaj pi kafen. Por më kujtojnë këto mare, kështë një seshte. I hodhe dy lugë një seshte. I hodhe dy lugë një seshte. Se në dhe flasën edhe gatuaj më dërka. Dhe edhe ca sheqer kaf. Për të bërë këtë bazën e shtresën e partë të kekut. Ndërkohë ti mund të mandezësh furrën. Ta ndez unë. Përdorim këtë tavën, 180 gradë. Po. Ti e që këto nuk në... Kjo të pak të nuk në duhet, besoj. Po, ajo nuk do në duhet. Se që njëse të tregoje një legendë? Ja, do të tregoj legendën. Ne në shkolla, në qonin gjithmonë në malin e dajtit, eskursion. Po. Në qofë se më banë mëndë, ti nuk e ka arritur atë periudhë, po ne... Edhe shkonim në këmbë. A, jo, në këmbë, jo. Torturat të tila përfundua në një pikë caktuar. Po, ne shkonim në këmbë, dhe gjithë rrugës, për shumë, kur ishte sezoni mareve, ne të gjithë, se në qëpë se ke vënre, gjitha e zona Maridajtit ka shumë mare. Edhe ne të gjithë konsumoni mare. Dhe në fund, kur arinim majën e dajtit, jo se ishim të deur, po ja kishë ja merim këngës. Dhe ne nuk e kuptonim që e kishim nga mareja. Ca përfundonim dhe me dhimbje koke, në fakt. Sepse, si duket, kishim konsumuar shumë. Ka një loj mase që nuk duhet kaluar përse ka konë mareve. Do të pyesim edhe nutricionistën tonë të Abrame pak më pas. Ka dhe intoleranca të ndryshme. Po, atër unë këtë keku do e trajtoj si keku me lule shtrydhe. Dhe më thënë, se këshu për e trajtoj maren, është një nga këto familjet e tyre, dhe më thënë... Të egrave. Të egrave, të këtit loj, dhe më thënë, lule shtrydhja, boronica, këto janë një familje dhe mareja. Atere, do marim të tasin... Qipten do dalim për gja, jo. Qipten dhe nuk do dalim për gja, do dalim për të bërë kek. Të kjo tasit, do thuj e dy ves, do përdor këtë brumin e gatshëm, të i cili... Të mjën në gacëm që kërkon vezë dhe qumësh. Por unë do përdorë shumë pak vaj, dy vezë edhe mjel. Dhe sheqerin dhe vanilje nuk do e etë, sepse kjo e ka vetë. Edhe fryrësin. Atere i rafim këto, ti do më... Po kemi këto, kemi këto rafë, jo, pastaj, po... Da kemi pun dhe ma tonë, mos ki me rak. Ti do më shtosh pak nga i qumshi, shumë pak. Do të nësë 50 gram, edhe pak e qësë. Aq. Edhe do më shtosh dhe qik vaj, misri. Do të themu kërë ndalosh. Do përdojë rreth 100 gram. Jepi. Êshtë ajo kupja vaj që unë, vidoni vaj që unë i kam vënë atë... Modelin tim. Se që ke bërë një marifet, që mas të edhim shumë. Ta me ra brënda. Ra brënda, këmë mirë. Ti tapat e verës, ku na bjen brënda. Në qindë. Në bërë në qindë, një qindë. Me jep një nga të thikat e vogla që unë të...
për të bërë bazën. E qartë. Shumë mirë. Mm-hmm. Po përdor rreth 250 gram biskota. Unë zgjedh të bëj këto digestive, po mund të përdorni dhe crackers, mund të përdorni Savoiardi. Po ka disa biskota të ndryshme, po që e mira është sa më të thjeshta. Pizza të të pak, po, të të njërë të... Të pëtën këta shumë kolaj, pra ndaj zgjedhë unë këto digestive. Ndërko që unë këtu për edhe rrët 100 gram gjallë të nga të rretet. I dëmë dimosh me grirjen e këtyra. Dhe të kjo të nxerja, unë do edhe pak qumësht, me pak atë qumësht në të lutëm. Udhëra. Që të ngrohet. Dhe do i shtoj gelatin, pluhur gelatine, po kur të ngrohet. Pluhur gelatine? Është gelatin, po. Interesant. Po se ndryshën e nuk nëm pikset. Qa edhe këta tjetë? Kë tasë më ka zënë gjithë plavonanën. Okej. Okay. Nuk është më bërthyer mirë. Si për erë. Ka mundësi që nuk është hapur atje. Nuk është ndezur mirë. Nuk ishte ndezur. Bëhet gati një miell biskotash, një brum biskotash. Cilës unë do i shtoj këtë gjalpin këtu. Një minutë. E fshi këtë. Ja, në tretë edhe pak. Të punojmë njërë këtë që të edhe vëmë prapë atë tjetë, sa të në shpri prapë. Interesant, shumë. Kjo. Kjo dhe shtresa e pare cheesecake, ku që është gjithmonë biskot. Më përdojnë dhe ato biskotat orea, përësysh ato të zezat? Me qokolat, po, të janë shumë të mira. Po to kanë edhe ato shtresën e kremit, atë ja heq dhe fut tek shtresa tjetër. E qartë. E përdor dhe atë. Një ditë mbëlsira është sot. Po pra, po se Majren, që të bëjmë tani, vetëm të zjeni më rakine këtu.
Shumë për gjërat e kripura. Po, mund të bësh... Ato biskotat e kripura, ato po. Gelatina në formë pluri, në formë tabaku. Tabaku që më se shumë e madhe, po dhe më tënë si copës. Ok. Edhe e eqim nga zjarri këtë. Pa, ma këthej pa komoza... është thjesht qumshi që... Thjesht suati? Po. Po, qumë është me gelatinë, e cila në fund do nga kryoj atë masën e ngrirë që do ngrija aty në... E qarë. Në fikë dhe këtë, se pasaj dhe përdorim. E hoqë nga zjarë, ja? E hoqë nga zjarë. Ok. Atërë, letë fillojmë, në fakt, kjo është mirë të rinë në frigorifer, për ajë sa kone do bëjmë... Po, d'akord. Në ngrirje, jo në frigorifer. Në ngrirje, qoftë. Kjo nga duhet? Ajo nuk nga duhet, do nga duhet këtë tasi tjetër, të cilët unë kam edhur këtu, në të cilën kam edhur një 450 gram krem djathi. Krem djathi? Pa. Arë cheesecake? Krem djathi? Që që do me thëmë? Sa pa thash? Jo, që do me... Kek me djath. Kek djathi, pra. Kek djathi. Që vetë kupton... Që është me djath. Që ka një përbërës... Të djathit. Të djathit. Përbërën me djathe, me gjize, me... Do me thënë, e përdorin shumë. Salcëkosi. E përdorin, e bëjnë shumë. E ja mua kë, unë kam gjecur të kë... Kjo menë të këtu pa. Salovon që ne kemi këtë që që mos nga përhapet. Nuk e ka përcej do të këtë biskotën e ëmbël me... E fa këtë shqeqerin. Tja hedhë këtu. Hidhe këtu. Se këto më gjonat me ka pak së më pëlqejnë mu. Atere, raf krem në djathit me... Dhe gjonë. Më të ka pak unë e vura thjeshta për të demonstrui që mund dhe të apet të ishë. Po, mi do të shofë. Por, kjo shumë mirë ndërkohë për të mos lejuar... Mos përkatur, po. Po, spërkatjen. Në ekran, mirë dhe të ishte që të mos mbulohet asgjë. Po, pra. Po, në shtëpi, mirë dhe ishte që të mbulohet gjithë shka që mund t'ju bëj pisë ambientin për re. Jo, janë ca, për shumë, kjo në base dhe mund të spërkasi. Po janë ca produkte, për shumë dhe jo s'kishtë që të ngrejë, sepse krem djathi është. Po, e drejtë. Atërë më përshkumë qikë se nuk dua dhe dua të pastroj pa këtë. Na të spatullën, të pastrojëm? Jemi dua t'i shime letër që mos më prishi kremin këtu të djathit. Këtë, më falë, krem në qumë. Po ma e pëse i pastrojëm me letër. Me letër, vetëm kujdesë. Më spre këta.
Nëse s'po ta heq nga ajo. Për të qenë të sigurt. Mhm. E mira do të ishte që të ishte Si do të ishte? Shplar. S'ka gjë. Por për lehtësi dhe çështje kohe. Jo, të... duhet ta pastroj mirë se më the që mund të prishi po. Qumshin edhe sa të bështja të unë do e ca nga maret këtu në tigan. Po. Këto do dua ti punoj pak, ti bëj më të...
Po gëllë ato? Normale, se s'ka. Do, serim. Qumshtin me në mënyrë që të lidhet mirë me kremin e qumshtit, po. Që të lidhet mirë. Krem qumshi. Tash përdorin gjiz, përdorin salca kosi, përdorin atë gjizën pa krip ose ricotta. Nuk ka modele të ndryshme cheesecake-u. Dhe bëjmë një shtres të... Tani vetëm është një gjë që ne këtë cheesecake-u nuk e konsumojmë dot sot. Jo, jo, ne as nuk do ta shohim se si do dalë ai sot. Ne do e vëmë në ngrirje. Kemi treguar hap pas hapi procedurën. Dhe nga ky moment që përfundon, ju mund ta vendosni në ngrirje dhe pastaj pas sa kohësh mos as orë? Po të paktën 4-5 orë do kjo që të ngrihet. Pas 4-5 orësh mund ta shijoni. Na falni për zhurmën. Në lajmet e orës 8. Te lajmet e orës 8, tani unë në fakt dhe këtë do dëshiroj që ta kem pak të ftohtë. Aaaa, ka ne doj që t'i fryë dhe asaj. Jo, nuk t'i fryë dhe asaj, ne këthejmë atë kekun. Pa, ndërko ajo ftofet. Pa. Do t'a hedhësh në një tas? Jam e përzi këtu në tiganë. Që të iki... Të ftofet. Të iki e nxeta. Dhe cia e tiganit. Shumë bukur. Jemi këtu, se për shumë, po të jemi në shpijë, ke bën, e lë, atë e lë pak në ngrirje, pas ta i edhe shtresë në tretë, pa. Këtonë, lëre aty ti të ftofe, të të dhe të tiganin ande. E ka më vënd këtu. Hmm? S'kemi më.
Nuk kam më vend. Vej aty si po. Ja sa vendosim. Për shembull, un parimisht do e fusja këtë në ngrirje dhe pastaj do i shtoj atë. Po parimisht bëja. Ndërkohë, ky është ftohur që do të hapim dhe do të shohim rezultatin e kekut të përmbysur. Mhm. Zbërthejë se ti a dikti. Zbërthejë si këto, tjera, tja. Se tjera, pra? Zbërthejë kjo. Edhe... Do e përmbysim në një pjatë, dhe do me ja përshti. A mund të përmbysim një kek rrethor në një pjatë... Katrore? Në falë, një kek katrore në një pjatë rrethore? Pse mos të përmbysim? Përse diqka pak nga poshtë. Djek pak nga poshtë. Djek, po vendose e këtë këshu dhe bërë e këshu. Ashtu dhe bëj, po duke mbajtur këtu, me do gjithore. A, këtova. Përde një fa isha këtë gjën. A, shëpë që ka dalë tu? Ja, dhe keku i përmbysur në mare. Me mare, në mare. Maret janë zbutur, janë bërë fix për të konsumuar. Do dhe pak të mpikset aji, duhet të qëndroj dhe pak që të mpikset, por në vijat të përgjithshme, për ta pastrojmë pak, pastrojmë pak që të vëmë atje. Dhe ky është rezultati i parë i recetave me mare. Tani e ka radhën cheesecake-u për të përfunduar si procedurë, pastaj siç tham, do të jetim atë shtresën, ë, dhe a dëshiron shtohur pak? Shiko, kemi në xhep një material që sjell një informacion shumë interesante për sa i takon një tjetër produkti me mare. Okej. Do të thëmë për mjaltin e mares. Sa të naftohet cheesecake-u, ndjekim këtë material edhe kthehemi me kekun, me cheesecake-un e përfunduar. Na janë ulur temperaturat në nivelin e nevojshëm. Uftof pak, gjithsesi për të sqaruar ato ju që do i bëni në përshpia. Kjo cheesecake-u kërkon çik procedurë të gjatë. Do të thonë, atë shtresën e biskotës do e lësh të ftohet siç e lam. Të shtresën që bëron me djathin, do e lësh prapë të paktën në një orë në frigorifer. Pastaj do e lësh të shtresën tjetër, sepse duhet të mpikset mirë ajo që të mos zhytet marmalata. Por po. Po un për efekt studio që jemi, un po thjesht po ecu dhe ne do e vëmë në ngrirje. Po. Dhe më vjen shumë keq që ne sot nuk e ham dot të cheesecake-un. Dhe hajmë për darkë, siç e tham, sepse kjo i do të paktën 5 orë i do në ngrirje. Por, ju keni know-how-un, keni të gjithë hapat e procedurës për të realizuar në shtëpitë tuaja, madje siç bëni zakonisht, realizojeni, çojani fotografitë mozës dhe merrini ato sugjerime drejt për drejt. Po, më mësova unë tani. E ke qarë. Të dhe fusë në ngrirja unë, edhe pastaj nesër e shofim. Mos dhe të lumë shënduar, faleminderit. Ishte kënaqësi si çdo ditë në fakt. Këto ishin dy recetat e mozës me mare. Ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitar dhe më pas do të kthehemi në programin Sim Familje, sepse do të jemi bashkë deri në orën 13 si çdo ditë. Emi, moza, të lumët, të lumët. Ikë, mirë pafshim.